Skënderbeu është kthyer në një kantier ndërtimi ku shumë lojtarë janë afruar dhe disa të tjerë pritet që të mbërinë ditët në vijim. Fakt ky që tregon se gjithë organika e cila tashmë është e fryrë në radhët e korçarëve pritet që të kalojë një sit i imët në sytë e trajnerit Ivan Gvozdenović. Ndaj dhe për këtë, numri 1 i bankinës korçare ka filluar të mendojë për testet e provës që do të shërbejnë për të vlerësuar më mirë lojtarët. I pari pritet të jetë ditën e diel me një test kontrolli brenda grupit. Një zgjedhje kjo e vetë trajnerit Bardhekuq, i cili kërkon të shohë efikasitetin e lojtarëve që kanë në dispozicion, mbi të gjitha ata atyre që janë në provë, si dhe ata që nuk e kanë ende të sigurt qëndrimin te Skënderbeu për një tjetër sezon. Duke ju referuar seancave stërvitore të deritanishme, burime pranë trajnerit Bardhekuq bëjnë me dije se vetëm dy prej afrimeve kanë mbitur plotësisht kryepankinën korçare. Pjesa tjetër janë në provë të vazhdueshme garancie për një fanell për sezonin e ri. Duket se do të jetë ky test brenda grupit për edhe dy miqësore të tjera gjatë javës së ardhshme, që do të tregojnë përfundimisht organikën reale të Skënderbeut. Nga afrimet që korçarët kanë bërë në këtë merkato, 5 prej tyre me shumë mundësi mund të mos vijojnë të jenë pjesë e grupit. Kjo edhe për faktin se me afrimet e tjera, organika shkon deri te 35 lojtar. Me largimin e Kristan Keqi që duke gjithnjë më larg korçarëve dhe dështimin në disa alternativa të tjera, Skënderbeu po insiston për të gjetur sulmuesit e duhur për sezonin e ri. Veç Abubaker dhe Mansa, që deri diku ka një pak mes dy klubeve, Skënderbeu dhe Partizanit, për rikthimin e Ganezit në ekip, korçarët po insistojnë për të afruar një tjetër sulmues në gjirin e tyre. Këtëherë piketat e para të drejtuesve të merkatos dhe presidentit Taka janë për Teo Qanit. Burime në klubin me dije se korçarët janë tratativa me një sulmues Jamaikan, por për momentin emri i tij po mbahet i fshet nga klubi. Nuk dihet ende nëse bisedimet janë në rrugën e duhur apo palët po negociojnë, por fakti është që Skënderbeu dhe Gvozdenović kërkojnë edhe një tjetër sulmues që do të mbërrinë në Korçë gjatë kësaj merkatoje.